Me mbrëma të gjithë dhe mirë se vini në Euro 24, në një Evropian shumë të luftuar dermi, favorit po zbehet pak, por në fund me apo pa shkëlqim kalojnë gjithë një të mëdhat. Pasi faza çerekfinale ka dhuruar sfida spektakolare për Holandën, Portugalin, Francën dhe gjithçka ka prodhuar ky Evropian, do të diskutojmë mbrëmjen e sotme me dy specialistë tanë, Mireljosa dhe Alban Tafaj. Me mbrëma. Me mbrëma. Me mbrëma. Josa, ndryshe nga Franca, Anglia, Holanda duket sikur e zgjidhi ndeshjen pak më thjesht, pra kalon fazën tjetër me një rezultat 3-0. Po. Ishte, nuk e vendosi edhe në dyshim në asnjë moment kualifikimin. Ishte gjithçka e pritshme. Për faktin se Holanda ka treguar shumë forcë, tepër sidomos në mbrojtje. Një ndeshje në të cilën Rumania interpretoi pjesën e parë njësoj që si ndeshja me Ukrainën, donte të bënte presion lart ekipit holandez, donte që të fitonte topin në gjysmë fushën holandeze, dhe pati 2-3 raste pjesën e parë që shkoi për të shënuar në portën holandeze. Mund të themi që gabimi ose edhe aftësia e Gakpos, aftësia e Gakpos në pjesën e parë, dhe normalisht i bashkëngjitet dhe gabimit portierit, bëri që Holanda të zgjidhi më mirë problemet. Ndërkohë Alban, një fitore e pastër 3-0, por mund të ishte edhe më i thellë rezultati nga ajo që pam në fushën e blerë. I bashkohemi Mirelit sepse rreth 22-23 minuta Rumania ishte në fush, ishte ajo që po e sulmonte, po guxonte të shënonte, luante ballapër kësaj skuadre, dihet që Holanda është ekspertë të paktën dhe në qarkullimin e topit, sepse hynë këto skuadrat me teknik lartë futbolli dhe shpejtësi nga krahët. Por për mua zgjidhen kjo skuadër e mori me ndrimin që bëri në krah të sulmuesit dhe futes së sulmuesit i cili realizoi dhe dy gola. Malen, pra, shumë dy gola shkëlqeu. I Borussia Dortmundit, jo më kot është dhe finalist i Championsit, sepse është një lojtar i cili masë meriton dhe formacionin, por tilla janë zgjedhjet e trajnerit, sepse rruga është goxha e gjatë deri këtu. Por do thosha që është një skuadër pragmatiste dhe nga të dyja krahët u bë e frikshme për ballë Rumanisë. Rumania nuk është se u dorzua, por ishte një Rumania zbet dhe kaloi në një Rumania e cila vetëm mundonte të prishte aksionet. Vetë nuk po ndërtonte më, e kishte të vështirë ndërtimin e aksioneve, qoftë Haxhi ngjelën në hije të dy lojtarëve dhe sulmuesi krijoi distancë me u bë një skuadër u hap në gjatësi dhe besoj që kjo ishte edhe në çdo kundërsulm gati, atë që thuati që mund të ishte edhe rezultati më i thellë ishte sepse pak në 10 minutën e fundit në gati në çdo kundërsulm të Holandës mund të shënoi gol, sepse ishte një skuadër e cila u diç balansua, pra i humbi balansat drejta. Çfarë mungoi Holandës për të shënuar këto raste, meqense jemi po, te kjo? Po, kush më ka parë ndeshjen kur shikon rezultatin 3-0, është dihet që është një skuadër që e ka dominuar ndeshjen. Pa diskutim. Për mendimin tim, ato nuk është se unë gopën, ato jo se unë gopën. Por ti shpërdorosh po themi në atë mënyrë, po i kërkosh në mënyrë individuale. Për mua ishte mënyra individuale që po kërkonin të shënonin lojtarët holandez, se sa paafësi e tyre për të shënuar. 24 raste të krijuara dhe 6 herë goditet kuadrate. Po ishte edhe gabimi pasi të fundit disa herë që kapej në befasi mbrojtja rumune, ishte gabimi pasi të fundit ose edhe veprimet individuale se 2-3 herë do të ta zgjidhin individualisht. Qoft Renders, qoft Gakpo, dolën që për mua Gakpo sot ishte lojtari më i mirë në fushë, pavarësisht se shënoi golin, po ishte lojtari më i mirë në fushë bashkë me Renders, Malen, i cili i dha një shkëndijë tjetër skuadrës. I dha një shkëndijë tjetër sulmit holandez. Profesor, ta mendosh që Holanda u kualifikua si e treta në grup, ndërkohë që po themi në një farë mënyre, deri në gjysmëfinale mund ta ketë pak rrugën të shtruar, sepse do të përballet me një nga skuadrat Austri-Turqi, domethënë varet se kush do të kalojë mbrëmjen e sotme.
Ashti... E shtrume me Austrin, dhe ja bishme. Jo, thuajse, nuk po themi pra... Nuk mund të... Nuk mund të po nuk është nga ana tjetër se... Nuk mund... Shive pak ja, se skema këte, e di, kemi thënë, mina me sahat. A një nga ishim ne? Asnjëherë nuk parashikojmë, asnjëherë nuk parashikojmë ndeshjet në këtë formë, edhe ato parashikime që bën dje do t'i prekim. Do t'i prekim, se keni shkëllqyër. Po pa ishim, ishim emocionalisht ngarkuar dje. E në parë. Ishin sefte. Problemi është se Holanda tregoi sot që është një skuadër shumë cinike. Pra, duke marrë diskutimin e Albanit dje, që tha ka lojtar të cilët nuk të cilët kanë lujt shumë në kampionatet e tyre, edhe po shikoj Holandën. Holanda vetëm mbrojtja e Holandës. Ka. Vetëm mbrojtja e Holandës janë tre lojtarë të cilët kanë marrë pjesë gjatë gjithë kohës në formacionet e ekipeve të tyre. Pra Van Dijk, Ake dhe Dumfries që ka luajtur rregullisht në Inter. Është një nga mbrojtjet më të mira profesor të kampionatit të Europian. Do të thotë Defray ka pas herë ka luajtur, herë nuk ka luajtur me Inter. Duke dalë a mos e kemi nënvlerësuar pak po themi? Duke dalë ke jo, nuk e kemi nënvlerësuar fare, sepse por kemi Renders, Shouten dhe Simons. Janë tre lojtarë të cilët kishin një koordinim shumë të mirë në qendrën e mezit fushës dhe pastaj Gakpo, dhe i vetmi problem ke Holanda është duhet të gjejë një qendërsulmues tjetër në vend Depayt. Tani, për lirë të sovërt... Që të bëhet më e frikshme, sepse dhe të pare që duke të bënë punë edhe të për atë që i kërkon të rënerë. Për lirë të sovërtetës, i vetmi që ka besuar presë që Holanda është favorite dhe mund të shkoj dhe i në fund këti Evropiani, ka qenë profesor Shpëtim Duro, të cilë të doja ta përshëndesja, se është tifoz i Holandës, dhe e ka thënë Alban që unë e di dhe më thënë, e mendoj që Holanda është për pretendente për shumë lartë. Profesori Osa nuk i ka patur shumë qef. Jo, s'ka lidhe. A që është e tifozitikut është gjë tjetër, por do të tosha, në qofë se do të lidhim me bisedën pak më përpare që the 24 sulme nga këto 6 në drejtin portës dhe 3 janë realizuar. Kjo numëri lartë ka artë sepse ka një mbrojtje mjaftë sigur. Atëherë duke u nisur nga kjo mbrojtje, pra nga mbrojtja e cila është shumë e sigur të mbrapa, sepse janë lojtarët gati më Leqia janë më të shtrejnë, për janë dhe më titullar të ekipet e tyre, përse luin në kampionate shumë prestigjioze, normal që kjo siguri në mbrapa i jep dhe shumë gjyshmëri për para. Sepse çdo skuadër që kemi pak të në dërë tani, që ka arritu të sulmoj, ka pësuar gol në mbrapa dhe kemi thënë që ka defekte në mbrapa. Kurse Hollandat pak në ke pjesa në mbrapa, kjo kaqe që është kaqe për mua nga kaqe të më të mirat në mbrojtjes. Jam dakord me ty Alban në këtë drejtim, domethënë, por mos harrojmë dimensionin e dy mesfushorëve të qendrës, sidomos të Shouten e vendos sepse bën shumë kilometra. Renders është një lojtar që edhe punon shumë, bën shumë kilometra, por dhe organizon mirë. Normal. Edhe shkon në goditje të portës. Po, gati, si gati pjesa përpara holandeze, gati të gjithë janë disi fantazist në lojë. I futet dhe Simons pastaj, edhe bën lojtar të frikshëm përpara, duke shfrytzuar shumë shpejt, zonat që hap kundërshtarit, sepse Rumania u mundoi që të krijonte për para, sepse ishte në disavantaj, por e pat veprimin që bëri Gakpo, mori topin që për para bëri testi dhe bëri 8-10 metra sprint në topin dhe shkoj goditi që nëzori për tjeri jashtë. Profesor, duke mbledhur gjithë elementet që ju përmendët dhejmë tani, qëfar e mungon pra Holandës me gjitho elementet e përfshirë për qenë favorite për të fituar këtë Evropian? Unë së mund të themë që Holandës i mungon një. Do të luhet në shja tjetër, edhe do të shofim... Me dalin e qifti sot Austri-Turqi. Edhe do të shofim përsëri Holanda, por nuk mund të flasë me siguri që Holanda... Në krasim flasë me ekipe që kanë dërguar një vetë, pra Gjermania, Spanja... Në përmendat shpëtimin, por shpëtimi foli si të fërës, si që është përshenë, si që është me foli unë për Italinë. Për Italinë ti e ke bërë Italinë shtu. Unë i djetërë, normal një për Italia. Unë fola me rezerva. Jo, kështu ka folë që në fillim. Nuk e mohën dot, nuk e ka labruar se njerë Italia. Se zdojtë përmenim gjithmonë fjallët njëta atere. Po të i këthejmi, skuadat që ishin favorite, normal që Holanda nuk ishe ke 4
të parët favorite. Me ndeshje që po tregon, normal, e ka dhe kraun më të pak më të lehtë, sepse nuk është krau i Spanjës dhe i Gjermanisë ku do ndeshen me datë pesë me njëra tjetrën, sepse do kishte një nga ato ballafaqime. Dhe ne ato të paktën ke tre skuadra që kemi futur katër me gjithë Francën, pra Spanjë, Gjermani, Franca, Angli kemi futur. Paktën unë këto kam futur, ju nuk e di a keni futur to ju. Paktën ke kjo kaçe, s'ka qenë Hollanda. Megjithatë, kur shoh ato Anglinë që kemi parë deri tani dhe kur shoh këto Holandë duket se diskutim tjetër pastaj. Ne gjithmonë jemi nis nga letra, ne kemi parë rezultatet, se po ashtu bëhet emisioni mbas Maroko kampionati, mbili bëhet emision. Pastaj me letra mund të ishte edhe Italia është ekip i madh, e kupton me letra. S'ka lidhje lojtarët italianë me lojtarët e kombëtarës anglisë, nuk ka lidhje fare, janë komplet diametralisht të kundërt sepse ato janë lojtarë që bëjnë kampionat dhe gjithmonë japin spektakël, kurse kampionati italian e kemi pa derisa shkoqa niveli. Ndërkohë, ju nuk më thatë pra çfarë i mungon Holandës për qenë mes favoritëve, po... Jo tani, po hynë favorite, serioze, jep kandidaturë. Mendoni si i mungon një lojtar tipit Wesley Schneider, pra një lojtar asist aty në mesin e fushës, se kemi parë të Simons, po sikur duket pak i paqartë pra. Simons është një lojtar që mund të luajë edhe në qendër të mesfushës, ashtu siç e ka përdorur Kuman. I mungon dhe De Jong ndoshta, një nga elementet më të rëndësishme. Në rregull, i mungon De Jong. Për shkak të dëmtimit. Nuk po themi që De Jong është një lojtar shumë i rëndësishëm për Hollandën, por në qoftë se do të kishim një De Jong formacion, atëherë do ditë De Jong para mbrojtjes dhe do të kishim një spostim të Simonsit në stol. Se Simons nuk mund të luajë dot në pozicionet e përparshme. Është më sulmues se sa 1 nga 3 mesfushorë tash do ditë në stol, normal. Po 1 nga 3 mesfushorë do ditë në stol. Edhe por Rendes është i rëndësishëm. Ke kjo skuadër, normal dhe unë është shumë i rëndësishëm, është shumë i rëndësishëm, është De Jong dhe De Jong, De Jong ka frikat e veta, është lojtar ekuilibri, është lojtar ekuilibri, lojtar shumë edhe lojtar që organizon lojën në mënyrë shumë për mua pyka kryesore, ai nënçi Depay nuk është me nivelin e skuadrës. Ka shpërdorur shumë ai nuk është me nivelin e skuadrës. Këtë mënyrë loje ka Depay në të gjitha ekipet që ka luajtur. Po të flasim për skuadrën që do ketë pretendente, që besoj në rrugën që ka mund ta ketë, mund dali deri në finale. Po u shërbye shumë profesor Depay, por shpërdoroi pastaj. Po kalon. Më shumë se Gakpo. Depay natyrën e lojtarit e kemi pa dhe në Atletico Madrid, që është tashi, e kemi pa dhe në Barcelona. Barcelona, po. Këtë më njërë lojek. Depay është vertikalizus, është triblus, është i fort, po nuk është shumë i qartë para portës. Nuk është nga to, kur thojnë e sulmus që janë tipik, sulmues rrace për ta njohur 6 meçën për ta çuar çdo top në kuadrat. Sot ka punu Gakpo, por mua ka bërë një ndeshje shumë të mirë, biles dhe insistoi deri në momentin e fundit, po golin e dytë që u realizu nga i pari i e shpiku po them deri i shpiku doli kështu e gjemoi deri në fund, besoi topit po dilte jashtë, u tërhoi që mbrojtësi mos me psuar korne. Një nga ato lojtarë që po themi mund t'i mungoj çdo skuadre që normal, beson deri në fund. Këtë lloj sakrifice është e vështirë ta shohësh tek një grup hollandez, sepse hollandezët janë nga natyra një çik shumë altruista. Edhe aq më tepër në këtë evropian që nuk po shohim fare nga këto sakrifica, duket sikur lojtarët po vim të luajnë të evropian në një mënyrë. E diskutojmë zakonisht dhe me shokët ose kur rrim të diskutojmë para dite, që që i mungo fix tit europianik. Në qëfar lojrash janë bërë në europianët e tjerë që këj i këti viti nuk po e realizon, nuk po duket. Lojtarët që janë më me pesh, më titularët e kanë rendimentin jo shumë të lartë. Është habitshme. Lojtarët pak më të ri, ato lojtarët që kërkojnë base që të lëvizin nga një skuadër, kurse për mua lojtarët të cilët janë skuadra kryesore. Po pa normal, lojtarët që janë baset sigur të ekipet e tyra, janë, s'po duha të lidhën se më s'përsërisin vetën me minutat e zhvilluara gjatë gjithë kohës, për nuk e kanë atë lloj rendimenti të pak në të cilësive të veta. Lojtarët e ri janë, po javin kontribut disi më të madhë dhe janë më egoist për të bërë diçka. Rasti i Gakpos, pra që nuk luan titular fikse të Liverpooli, por synon të anesë me këtë paraqitje që po bënë.
Për çfarë synon Gakpo? Gakpo është një lojtar që kërkon të dalë në një tjetër nivel, sepse nuk ka luajtur gjithkohon titullar të Liverpoolit. Nuk ka luajtur gjithkohon titullar, por nuk është njësoj si Liverpooli si Holanda. Gakpo është një lojtar që me Rotterdamin edhe Feyenoordin mirë ka me Ajaxin. Sa herë është futur me lojë me Liverpoolin, ka dhënë rendimentin e tij dhe trajneri ka besuar gjysmë pjesë 20 minuta, por është lojtar i freskët. Është. Pra nuk është lojtari konsumuar gjatë një kampionati shumë të vështirë. Sepse Gakpo ra në sy pra në botrorin e kaluar, u transferua te Liverpooli, minutat nuk i kishte plota. Të plota dhe tani shkëlqen në Evropian, shohim se si do jetë. Bëjnë një trampolin tjetër. Se sezoni i ri ndërkohë. Shohim pak statistikat e Rumani-Holland, 39% mbajtja e topit për Rumanin, 62 për Hollandën, 5 raste të krijuara nga Rumania, 24 Holanda, një gjuajtje në port, Rumania, 6 Holanda, gjuajtje jashtë portit, 12 për Holandën dhe 3 për Rumanin, ndërko pasimet e sakta, 226 ka Rumania dhe Holanda, 480. Pak më të nëse dy fish pasimet e sakta, pra cilësia e pasit, shkolla holandese normal ke pasi, ajo shkolla Kërvin që quhet, është e famshme, pak të nëke cilësia pasit, marit dhe pas, ekipit holandese gjithmon kanë qenë sakt. Profe, si të duken këto statistika? Unë statistikat është i këmbajtë e topit kam pak, nuk jam shumë, do më thënë me... Pjesën e dytë kam për pjesën e këtë nivel. Sepse në qofë se do më ashtë topin janë dhe pasimet pozitive. Më të... Më të lakë. Pjesën e dytë ishte më të e për Holanda shumë, ose unë gritë më të e për pjesën e dytë, dërsa... Problemi është ke efikasiteti që do të kenë skuadrat në sulë. Sa e shkojnë për të godit portën. Dhe këto nuk janë skuadra që lujnë atë tiki-takën, nëse nuk janë shumë skuadra. Ato janë skuadra që në basi mbrohen mirë, në basi rështohen mirë mbrojtje, kanë rinisjet shpeta. Dhe këte kishtë Holanda sot për mendimin tim shumë pozitive. Pavarësisht se nuk konkludoj më shpet. Sepse gjitha rastet që kryon nuk bëhen gole. Ka dhe kundështar, ka dhe për tjerë, ka shumë faktor të cilët nuk plejojnë që ti të konkludosh në gjitha rastë. Profesor, do e dhe një koment pak për autorin e dopjetës Malen, pra lojtarë që shkondej në finalin e Champions League me Dortmund, vjen tani, shënon dy gola me Holandën në indeshje që ishte 1-0 në avantaj Holanda, por sërprizat, pra ishte zëvëndësues, i da zgjidhje në atë që duhe, i da frimarje Holandës në këtë pikë. Janë dy lojtarë, ky trener ka marrë dy lojtarë kokë për kokë në të njëjtin vend, qoftë Male, qoftë Bergwijn, janë dy lojtarë të cilët i ka marrë në të njëjtin vend, ka pas zgjidhjen sot me Bergwijn, si zgjidhje e parë, po Male në është lojtarë që me Dortmundin punon shumë mirë. Punon shumë mirë në kra, është lojtari shpejt, dhe sot e të regojt përmërsisht se edhe goli parë, por njëriu duhet jetë në të pozicion që të marri pasin nga Gakpo. Pra, është aftësia e ti që delë në këto pozicione, edhe është shumë lojtari krau dhe bënë një qift, shumë të efikas, qoftë aji qoftë Dumfries në pjesën e dytë. Patën një harmoni shumë të pozitive në kratë. Ne përmëndëm gjitho elementet pra që formën skuadrën, por nuk kemi përmëndur trajnerin, Kuman, i cili është ikone Holandës, një trajner shumë i mirë, me shumë eksperiencë, me shumë përvojë. Ashtë normal që është trajner me përvojë, nuk mbetëm ne që... Se nuk duhet të harëm edhe në rëndësile trajnerit, se... Ajtë harmonizim. A i këtë harmonizim i ka bërë skuadrës, se harmonizim skuadrës varet nga lojtarët që thërret në skuadrë, dhe me mënyrën e lojës që ti do të zhvillosh, a i për mendimin tim i ka dy vendosje sigurta, qoftë me tre. Mbrapa. Mbrapa. Qoftë me katën. Qoftë me katën, sepse është trajner që i ka përdorë pa këto. Pastaj, mos harrojmë se De Vrij, Van Dijk dhe Ake janë tre mbrojtësa qendre. Përmërsi sa Ake është këmbë majtë. Këndenë falak. është këmbë majtë. Dhe me sitin, kur përparon një lojtarë për para, Ake futet në treshet të mbrojtës. Nuk din asë një herë në kra që të ndimoj sulmin për para. Punojnë linjë.
Në fakt, as Rumania nuk është se bëri shumë, po themi në këtë sfidë, nuk pam atë Rumaninë që pat atë agresiviteti në fazën e grupeve, ka qenë më agresive në ndeshjet e kaluara. Po, për mua nisi mirë, thash edhe dhiste sa minuta ishte në loj, ishte edhe shikonte përpara, normal mund të kishte edhe raste në përmjet aksionëve që po krijohet edhe raste për t'u afruar ke goli, por gjithsesi normal mbrojtja është pjesa që jo pa qëllime vlerësova që mbrojtja është pjesa më e sigurt e Hollandës, sepse është shumë strikte të paktën në markime, lojtarë të cilët kanë diapazon dhe kanë forcë për ta mbuluar kundërshtarin në çdo sektor, dhe gjatë gjithë kohës Rumania donte të vinte nga krahu i Haxhit, donte të nga krahu majt punonin më tepër, por që e kishin se Dumfries është nga lojtarët besoj nga më të fortët në mbrojtje dhe normal që e kishte të pamundur. Por për mua aq minuta ishte në lojë, sa ishte përballë një skuadre pa me e barabart, pra çdo sulm që mund të krijonte Holanda aty ku të përgjigjen dhe u rrudh gradualisht, u rrudh në mbrojtje, sepse Holanda ishte ajo që mori iniciativën, Holanda ishte ajo që nga të dy krahët filloi të u bë problematike për ekipin rumun dhe kishte mjaft vështirë mbulimin e zonave dhe hapësirave që krijoheshin mbrapa dhe kishte të pamundur për ta përballur një skuadër e cila vazhdimisht po tentonte të vertikalizonte. Rumania filloi mirë ndeshjen, thënë që Albania. Rumania donte që ta surprizonte Holandën, edhe surprizoi në 2-3 raste që krijoi, sepse Rumania i krijoi rastet e para, por Rumanis i prishi shumë punë goli Gakpo, sepse dy herë ka dalë Holanda në sulm në pjesën e parë, e bën një gol, qofse e keni parasysh. Dhe unë vej fajtor përveç aftësisë të Gakpos në krah edhe goditje që bëre, po vej fajtor 100% portierin e Rumanisë. Nuk ka mundësi të hahet ai gol në atë formë. Po tishtë më në qendër, Gakpo, jam në regullë. E, duhet me theksu në pjesën e goli që... Pra, goli i përfundoj Rumunda dhe pasaj shkun ujët... Si goli që ka bo Hasani tu me qekin. Fix. Qojnë pak skema. Se ka bo e qafër Hasani ka bo 20 metra goli. Ndërsa kjo është fut në... Asani ka bërë gollin nga jashtë zonë. Jo me Polonin, me Çekin. Po, jo, e ka bërë jashtë zonë. Dhe aty u është u portieri. E ka bërë jashtë zonë. U akuzuar që ishte... Po kjo portieri ishte në katë vetje. Ishte vendosje gabime portieri. Vendosje gabime portieri dhe mendoj se do të godiste katë kundër. Pra ka to 24, 22, jam vetëm pjesën e dytë. Vetëm dy kanë qenë pjesën e parë. Një nga to u bërë gollë. Dy për të sëzajet e për themi tre. Ke statistikët. Shohim pak skemën. Tani kemi kartat e hapura komplet, sa largë mund shkoj kjo ekip pra? Holanda, Austria, Turqia, Anglisë, Zvicër dhe do të përballen pastaj nëse do të kaloj Holanda. Bëni një parashikim shumë për nxemje, po themi. Sa largë mund shkoj Holanda? Mos morini këtë krahun nga Spanjë, këtë se këtu janë të gatë. Jo, flasim vetëm për Holandën. Flasim për krahun tonë. Po, nga ndeshja sot me varet shumë dhe ndeshja e radhës Holandës, sepse këto dy skuadra që luajnë tani, që do diskutojmë më mbrapa, besoj që Austria është më e favorizuar dhe është një goxha skuadër me ambicie paktën për këtë European. Në qoftë se tham që Holanda ishte i skuadër pretendente dhe nuk e kishin vënë si pretendente. Pse nuk e kalon dot Albanin Holanda Austrinë? Austria do kaloj sot Turqin për atë punë, po. Unë po mendoj sikur e ka kaluar. Duhet se kanë luajtur njëherë me tjetrën, ëh? Dhe ka fituar Austria 2-3. Po. Se kanë luajtur njëherë, kanë qenë grup bashkë. Pra, ne shohim tani se si mund tjetë situata në këtë pikë, pra ndaj pyes që një parashikim se largë mund shkoj Holanda. Nuk mund themi se Holanda ka toleru me Austrinë që është munda, pra. Nuk ka pas asë një, këshu që për mua është avantazhu me Austria me gana psikologjike. Në qoftë të se do të kaloj sot. Se ka një provë vështirë dhe në Turqinë. Sepse Turqia nuk është skuadër e thjeshtë. Fakt, Austria ka mbaruar e para në grupë, ka përfunduar e para në grupë në saj, ku kishe dhe Holandën në grupë,
Kurse Turqia ka kaluar si e dyta më mirë. Të dyja me 6 pika ka luar, po ka qenë vendi i parë Austria. Do të shikohet sot ndeshja e Turqisë me Austrinë, e cila për mendimin tim do të jetë ndeshje shumë e fortë. Jo sa, me qënë se si do flasim tani pikërisht për Austri-Turqi, po duket si një sfid mes të barabartësh, edhepse kompanite e basteve... Ku otojnë më shumë Austrinë. Ku otojnë më te për Austrinë, pra si favorite. Qëfar ka më te për në raport me Turqinë? Njerë ka dhe të kapim të dy trenerët. Të dy trenerët janë trenerët të cilët i kanë donë një impact të dyja skuadrëve, qoftë trenerë Gjermana-Austrisë, qoftë Montella-Turqisë. Po, profesor, te kuma nuk undale shumë, ndërko këtu bëkan diferencën trenerët. Po, kuma një e ka repartë dhe mbrojtët e ka edhe më të mirë, sa aty ka qenë dirigent i Hollandës për shumë vite. Normal, kam djerë, në ta, vrjetë, si a u... Nga që e nisi direkt pra nga koka, po temi. Nuk mund të jetë poshtë komunit ponë në vetë, për komunin e parëm dhe ke Barcelona, qërë bënë. Kështu që varë që qa skuadrë ke, varë që seleksionime është bënë, varë që seleksionime është... Lidhja Gjermanit me Austrinë, kajqik, po tip italionit me... Italionit me atë e kajqik të vështirë me Turqinë. Problemi në është që... Montella në gjitha skuadrët që ka qenë, ka bo futbol, ka bo zhvillim futboli. Pra, qoftë ke Fiorentina, qoftë ke Milani, ka lujtë një futbol shumë argëtus. Atë bukur. Erdi rralla që mori Turqinë, edhe me Turqinë ka futë një sistem tjetër loja. Sidomos në qarkullimin e topit, nuk e ka shumë presionin lartë, që e japin skuadrët e tjera, për në qarkullim topit lunë shumë mja. Pas ta janë zgjidhjet që i ka bërë e, dërsa përsej përket trenerit Austrisë, është për mendimin tim vlerësimet të cilat unë nuk i kisha pa për para, për vlerësimet që ka marrë kjo trener me kalimin ka Austria dhe mënyra se si kjo refuzoj Bayern Munich edhe mos lëvizin nga Austria, më më bënë përshtypjet madhe. Sepse është një trener i cili do të bëjt punë në vetë ashtu si që e mendojnë e i. Ka dhe grupë të zeshë, ka grupë një. Edhe ka grupë një, për grupin e ka formu trenerë e lëbërë. Po pa, nërmaj, ka dhe grupë një, e një brumë që ka brënda skuadrës, trenjë... E thotë, unë do të vazhdojmë, unë do të vazhdojmë me këto djemë. Dhe ndjetë mirë. Do të vazhdojmë me këto djemë, jam... Beson ke këtë grupë. Edhe grupi beson këtë trenerin nga mënyrë ka nëzirë rafëci skuadra. Shohim pak se si vinë skuadrat në këtë përbalje, do të kemi një pra statistikat e skuadrave, Austria ka shënuar 6 gola, rastet e kryuara 31, gjuajtje në port 6, posedimi i topit 51.7% dhe pasimet e sakta 84.7%. Nga nga tjetër kemi Turqinë me 5 golat shënuar, rastet e kryuara 50, gjuajtje në port 17, posedimi i topit 52.7% dhe pasimet e sakta 88.3%. Duket më favorite Turqia, profesor, po të shojmë. Përveç golave që ka shënuar 5 edhe Austria 6. Varet me qëfar skuadrës... Duket se prodhon më tepër. Varet me qëfar skuadrës ka lujtë. Pra, po të shikojmë skuadrët me cilat janë kundërvu, qoftë Austrisë, qoftë Turqisë, nuk mund të themi që është Turqia më përpara, sepse në qoftë se do të shofim mbrojtjen e... Me gjithë të... Në qoftë se do të shofim mbrojtjen e Turqisë, ka qenë mbrojtjen me defekte shumë të mëlaja. Por ka luatu me ekipe, pra me Gjorgjin, me Portugalin, me Republikën Çeke, nuk janë dhe ekipe të vogla. Po me Gjorgjin ka luatu... Po ka luatu Gjorgjia? Me Gjorgjin ka luatu dhe... Po i ka shënu Gjorgjis të regola, mu? Po. Ndërsa, pastaj... Ka bërë shumë gabime individuale në mbrojtje. Tu dhe ta kemi kujdes pak Turqinë. Ndërko, Alban, kur shë emrat e Austrisë për bërjen që kanë, nuk duket se ka një, pra, lojtar brillant, lojtar që tu ashtë duajnë në ekipet të mdhapur, janë një skuadrë shumë e fort, kanë përmuar grupin, pra. Edhe Savicev është lojtarë mje. Ka një super trener, luajnë në blok,
Po, ndeshjet fakt 6 pikët që morën dhe ishin si ko grupi, normal që është aftësi e skuadrës. Po, kualifikuan të parët. U kualifikuan të parët dhe kjo i ka dhënë dhe moral dhe motiv. Thash që lojtarët i ka lojtarë që luajnë në kampionat, pak të në ky lajmer është që luajnë tek Bayern, është luajnë lojtarë krau, lojtarë linje, po vertikalizot dhe nga qëndja dhe ajo është i qikë problematik. Dhe baum... Bankmer i Leipzigut. Edhe ky është lojtar goxha i fortë. Është Sabitzer. Sabitzer është dhe ky në linjë krah. Po, edhe ka dhënë qendër luan Sabitzer se në Manchester United ka luajtur në qendër, ka marrë për. Zakonisht ka luajtur 4, 2. Pra nuk ka lojtar top player siç kanë këto ekipet të mëdha. Jo, ka kompleksin e ka lojtarët që bën bashkë. Austria nuk ka sulmues. Sulmuesi i Austrisë luan Arnautu. Arnautu. Nuk ka sulmues, luan Arnautu, i cili ke Inter gjithse sa minuta ka bërë gjithë kampionatin. Po, i ka pas me pikatore. Më shumë ka luajtur Aslani, jo. Po, i ka me pikatore, po. Nuk mos do të mos bëjmë këto krahasime tash. Se gjithse se luajtur se cili ka pozicion. Nuk ka minuta profesor se nuk e bër. Ke ka kemi minutazhin thot, po. Se nuk kanë pozicionin, nuk bëjmë dot krahasim, pa diskutim, por ishte ideja të minutat këtu, mos sa ke kuptojmë. Ai me ça ka i pozicion që ka. Mos sa ke kuptojmë, flasim pak për Turqinë. Që në këtë fazë vjen me disa ulëngritje, por në skuadrë kanë disa element me shumë potencial. Është Yıldız, është Arda Güler, a mund ta bëjnë diferencën? Ne kemi pa Turqinë nga ndeshja e parë ka ndryshuar. Pra ka bënë një ndeshje të parë, të cilën e fitoi 3-1, pastaj trajneri i net të dy lojtarë të krau, qoftë Yıldız, qoftë lojtarin që luan me Arda Güler. Po. Me Real de Madridit, ai nuk i përdori fare në ndeshjen e dytë. Po, i lanë stok. Kjo edhe për shumë arsye. Sepse fakti që si ka përdorë ka qenë që ti uli që këto lojtarë në kontok, edhe i përdori pak më vonë, si dhe mos Yıldız. Sepse ato janë lojtarë shumë potencial, qoftë lojtarë Juventus të Yıldız, qoftë lojtarë Real Madrid. Mungesën që kanë katë, më dhe fare, se kanë më të mirin. Por du të them që Çanoglu është mungesa madhe. Mungesa madhe sa e skuadrës. Mungesa madhe që nuk... Shumë i rëndësishëm pra ky lojtar për këtë ekip. Sa do të ndikojë mungesa e tij? Mungesa është lojtar që bazohet skuadrës. Kapiteni, një nga 5 fushorët më të mirë në qarkullim, po themi, është e kërkon edhe Bayern-i me insistim tani. Me gjendje të mirë sportive shumë në fut në kampionat, duke pas parasysh çka ka bërë me Interin gjatë gjithë periudhës. Sezonit, po. Kështu që do të jetë një minus i madh për to. Do të jetë një minus i madh për to, po ka mundësi Turqia të ekuilibrojë pak. Turqia duhet të shikoj mirë problemin e mbrojtjes. Problemin e mbrojtjes sepse Austria ka shumë lojtarë të mirë, të cilët vijnë nga linja e dytë që godasin shumë mirë edhe me fushorët i ka shumë mirë. Zonën kundërshtar. Të tre me fushorët i ka shumë mirë. Nëse do të kemi parasysh golat që ka bërë me Hollandën, në këtë formë kanë ardhur. Se Montella duke bërë ekipin një çik bukur, si që thotë, sepse ashtu suno, është trajner që e pëlqen lojën e bukur, rezikon. Do të fuset të djemë të ri, Elbam. Dhe kjo është merit e ti që kjo loj Turqia sillet në këtë loj mënyre. Po të ishe kush do trajner tjetër, do ishte më inferiore në paraqitje. Turqia është më e lirshme, po të shikojmë. Dhe ndeshët që ka zhvilluar, përpërsi se ka dalë e dytë në grupë, po 6 pika pasi që ka dhe Austria që doli e parë, por që normalisht ka zhvilluar ndeshje me nivel. Lasim pak për parashikimet së mbrëmë, keni shkëllqyer të dy, njëri 2-0, tjetri 4-2. Po të nga përshë që i ko... Po të thashtë 3-1 fillim, pas taj 4-2. Po asë gjë nuk doli, mojo, sa shkoj barazim, shkoj shtes, penalti. Po përndaj fola në atë formë, se sot fillun duke marrë dhe shokët e mi në telefon. I ke djekë të gjithë. Po jo, jo me për djekë, si kam djekë. Jo, si ka djekë, si ka thonë boni që doni, mos një gjoni mu. Tani, nga sot e tutit... Sës një gjoni me Gjermanin mu. Të të kishën të gjukë, shë disa lekë do kishën bo, po mos futëmi të kjo pjesë. Të shisë luët, të si gjë. Po, është të vërtet, nuk luën bastë. Se kene parashiku, dje, kene apo ka bimë. Po,
dje ishim në limite, por do të shohim ndeshjet e tjera tani. Që mos ndiheni vetëm edhe unë do të bëj një parashikim sot edhe se ndoshta mdelet edhe mua. Okej, që ta dim një. Shohim pak koeficientët. E ka Austria pra fitoren, kuotohet me 1.91. Barazimi 3.4, ndërsa fitoria e Turqisë 4.3. Diferencat e djeshme në afërsisht. Biles më lartë e djeshme dhe doli barazim. Po, dje i kështë 9 në mos ka bëj koeficientin. No, unë nuk është çudi. Që ta qështë në të barazim. Nuk është çudi që të fitoj Turqia. Pse? Mirë se do me të argumentu. E para punës njërë kanë një komunitet shumë të madhë të tifozërisë në Gjermani. O, kishim ne para punë? Më shtetje? Fiton të rëshia. Komuniteti turk në Gjermani e diti si... Po, më ka më shumë bëjtë donera, kështë gjona, për ushqim turqë dhe tjerë. Problemi është që... Profe, po dhe ne, po të ishte për komunitet, do kështë fitu Europianin, për staj? Lithash për... Lynë me entuziasm tjetër, vetëm do të ketë pak problem, ke problemi i mbërëtis. Unë, për qëfar? Rezultate? Fiton të rëshia, thë. Se do vedhe unë time dhe rezultate. Pësa, apë se kejë fërës? Pëse më më... Mjafto. Fiton Turqia. Fiton Turqia është dejta një mëri favorita Austrinë. Fiton Turqia e kejë koeficientin 4.3. Jo, sa, atë që kanë kuptuar unë gjithë këti Europiani, që ti më thua favorit një ekip dhe në fund fare parashikohë fitoren e ekipit tjetë. Foli për Austrinë. Foli për Austrinë, e bon e Austrinë më. Me trajnë një Gjermanë, shkoj e theo të shim fund. Kur lujti Çekia, ne do të themi realitetin. Ne do të themi realitetin. Më të fitoj Austria, s'po i caktojmë shumë prama, me rezultat koke. Jam të normal skepse me caktu me rezultat koke. Më të themi kalli Austria. Edhe Holland, Austri. Ska me rezultat, një afton që... Ti me barazimin se që e mësu. Barazime kam edhe unë. Unë do të vendos 1-1 barazim. Kështu ka vendosur redaksia jonë. Shumë e vendosë 2-1 tukat për këmë vërë për Austrinë. Edhe pse do më pëlqente të kualifikohi Turqia, se imi qikë shumë si ma afer me Turqinë. Të ka një mundë dhe në koeficientin e këtij periudhë. Po, edhe në kanë të muar. Flasim tani për Portugalinë, për ndeshjen e bukur të Portugalisë. Jo, sa qëfar ndodhi më brëmë me Portugalinë? Qëfar ndodhi më brëmë? Portugalia një... Se jo vetëm që nuk fituan bindëshëm, pra që, si që the dhe ti 4 me 2, rezikuan, pra ishin shumë e fatë me ndojnë që kaluan fazën tjetër. Normal, me fatë matë që kaluan, sepse në qoftë që Sulmusi do të shënon të golin që doli tek për tek me portierin, Sisko, do të shënon të golin tek për tek që doli me portierin, atërë do të kishin pa histori tjetër. Dhe një dhe dhe njëllë. Ishte profesor si rasti i Kolumanit në finalin e botrorit në Argentinën. Unë, sa po e pash, mu bëgështu copy-paste. Por problemi është që Slovenia i lujti në mënyrë shumë strikte Portugalisë. Për mendimin tim, ai Bernardo Silva, që ne e mendojmë si plus shumë të madhë për atë skuadër, nuk ishte në gjendin e tim më të mirë. Ishte shumë i tërheqë, po, s'pe kuptosh. Shumë i tërheqë dhe lundë për herë, kraudë u fustë nga qendra, asijes e ka po atë dhe lujë. U fustë jo në zonat e rëzikshme. Fare, mërë të topin të më zbiste poshtë. Mos ishte dhe qendresa më e mirë që i patën nga ekipi Sloven. Mënyra se si përdoshin me zirë lojën, ishte gabume. E gabume... Se i fillun duke gabuar gjithë se kushi nga në gjdo moment nga ajo nëzitimi, sepse tek zona vishin gjatë gjithë kohës. Kanarke zona, gjatë gjithë kohës, me thënë drejten, në në volum loje kryoj. Mënyra se si përdoni të dini ke goli, ishte gabume. Se po përdoshin gjithë format dhe mënyrat, po të gjithat gatit gabume, sepse të nëzituara, të irituar lojtarët, të abuziv dhe me njëri tjetër. Aty s'përqinë. Abuziv me njëri tjetër, shifë mardhonet e Leaos me gjithë shok të skuadrës. Pra, mënyra, kur Leao me topin... Leao duket shumë i shkëputur, sigur s'ka lidhje. Nuk ka asë një loj bashkëpunimi me shok të tjerë të skuadrës.
është a shumë ndërtë. Nga një herë kthehet në bumerang kjo të qenurit lojtar aq i madh që i ka realizuar të gjithat, besoj hyke këto lojtarët e shekullit, Cristiano Ronaldo, sepse tash i tu mor hall me Cristiano Ronaldo, s'po i del goli, hall po krijo faull, krijo irritim me arbitrin e njeh shumë mirë se ka pasur edhe tek Juventusi, se arbitri italian bilesi ishte më shumë lajturist se ç'duhet nga Cristiano Ronaldo, nga tekat e ati, sepse kaloi, domthonjë gjatë gjithë kohës ai filloi duke prish lojën e tij me këtë lloj mënyre. Dhe lotët që doli në fund, po themun, janë kur un thash që Pepe dhe Ronaldo shihen se dy nga pikat më të dobta të Portugalisë. Ronaldo humb penalti, pa diskutim nuk është fundi i botës, por në një ndeshje të tillë, humb penalti, Pepe bën një super gaf të rënë në fund. Që mund të ndëshkonte skuadrën. Jam dakord me këtë. Ata inspirues skuadrën. Pepe për mendimin tim bëri gabime individuale shumë të edhe po kishte përball një nga sulmuesit më të mirë në gjendje. Po siguri, edhe siguri dhamë se kush disa herë ka hiqë sparkata. Me moshën që ka? Normal. Për moshën flasim, kur themi pikat e dobta, se nuk flasim për gjërat e tjera. Ka Portugalia dhe lojtarë tjerë që mund të luajnë në vend e Pepes, po është inspirues i skuadrës kjo që thotë Albani, prandaj motivues. Martinez atë mbason Halaka, mbason ke ai. Pastaj është dhe raporti që ka ai me Cristiano Ronaldo, no? Normal. Është një raport mbaj njëri tjetrin, shkurt. I mbajtur jo tashti, po që kur kanë qenë bashkë në Real Madrid. Mënyrën se si kanë mbështet njëri tjetrin. Korporon njëri tjetrin, normal. Pra do të kemi parasysh ka lojtar Portugalia lojtar të tjerë të cilët janë rezervë, po mos nuk po japin atë, nuk po gjejnë veten, nuk po japin atë impulsin që duhet të japin nga mënyra kur futesh. Pra Joao Felix janë lojtarë të cilët Joao Felix është vënë në të njëjtin pozicion me lut me Leao, po s'ka mundësi të luajë Joao Felix në pozicion krahu. Ai është një lojtar qendre, është një lojtar organizator, një lojtar që luan mbrapa sulmuesit. To janë edhe këtë gabim. Edhe këtë gabim Portugalia ka bërë dhe kampionatin që shkoi me Santosin, të i cili e futi Joao Felixin në krahët majtë të sulmit. Ndërkohë, do duhet ngjelesha edhe pak te Cristiano Ronaldo. Është pak e pabesueshme kur sheh lojtarin më të mirë të gjitha kohërave që më shumë kërkonte ndihmë nga Zoti, po themi, se sa po bënte në fush. Pa e njeriu se nuk ka. Pa diskutim, por është edhe profesionist, pra lojtar, dhe duket sikur s'po bënte gjë. Për mua mënyrën se si po insistonte, jo, mënyrën se si po insistonte që dilte tek goli, se përdorte të gjitha format dhe mënyrat, po të gjitha po ishin të gabuara, se po nxitoi shumë më tepër, gabonte shumë më tepër, po ditë jashtë natyrës vetë. U shërbye shumë. Edhe u shërbye, se nuk është se shërbye. Ne kemi pa, ne nuk është ai Cristiano Ronaldo që ka qenë, domethënë. Normal, pra gjithsesi ke parasysh ja u bën dy krosime nga krau. Po përpara dy vitesh, përpara dy vitesh ai rritë pite kafe lëvën ajo. Normal. Pa diskutim se edhe falla dhe krijoi edhe falla, një duke krijuar falla, ai ishte i vetëm që s'bote falla. Shikoni se çfarë, impakti ka me Portën. Pra impakti i tij me Portën nuk është fare i dashamirës siç ka qenë dikur. Është shprehur edhe pas ndeshjes se do të jetë evropiane i tij fundit. Por besoj se shpresoj me lojën botënore, po. Jo, evropiane ose jo, është 4 vjet, tash 39, 43 do të mbyllë. Evropianin, por botërori nuk e prej, ku mund të tentoj të botërorin profesor. Jo, ai domethënë se ka përjashtim botërorin, ju tha evropianin, po të gjithë lojtarët evropianë. Shikoni të gjithë lojtarët që kanë shkuar me lojë në Arabi Saudite, çfarë rendimenti kanë në kampionat evropian. Dikush është bëni llogari. Kush vjen nga ai kampionat? Po, kush vjen nga ai kampionat? I vetmi lojtar që është në gjendje më të mirë sportive se sa çka qen, është Kante. Kante apo vetë, bravo. Por ai që dua të preku në që ky, pra Ronaldo nuk thotë që unë nuk do të jem as në botëror, por thotë evropianin, ndërkohë nuk besoj se do të ketë trajner që do ta lërë jashtë Cristiano Ronaldon, të mos e grumbulloj pra në momentin, deri në momentin që ai të ikë vetë. Vaja ça si do përfundojnë ndeshjet e këtij të evropianit dhe me Santosin ky problem.
Po, u bë një... Hoxhën Santosin. Santosin. Hoxhën Santosin, të dhe Morën Martinesin. Tu duhet problemi që... Morën Martinesin. Ta shti... Që është dashamirës me këte. Do të gjej, jo me, nuk është problemi, dashamirës. Do të gjej Martinesi që të higi Ronaldo të bjera hapë. Të rinë në përjetë e në Arabi Saudite. Që të gjithë e jate hapsirën e vetë për të qënuar. Profet, qëfar po me ndonit kur... Por përmërësisht është respekti malë për këte, për qaj i ka dhënë. Ja, dhe mu po mbite keqja. I ka dhënë shumë futbolit, kjo është... Ne kena lytë vetë futbolit, me thonë drejtë. Ikon, legjend, i ka të gjithë, në më thënë. Sepse kishtë i gjoj, kishtë i nganash që nuk ju niste. Edhe kishtë gjithë kohë po mbite... Kishtë përbal dhe një nga portierët më të mirë kampionatit, do? Ore, ka shumë element që aji i kishtë në disfavorneve. Po të parën ka vetë vetën, sa i sështë më si 10 vjeqë. Aji atë në basë e s'po do me besu. Aji me ndonë, se mund të bëjtë njëtë atë gjëre që ka bërë para 4 vjetës, 5 vjetës. Po gjdo dy luftim naja aji po i kryon të me të njëtën formë dhe mënyrë si që bënda atë që maj men me Juventusin. Mani men atë e goni me Juventus që njëtë i kohë naja si për ti, po do të me realizu të një. Ma men kujtë e dhe botë e gërë, Sampdorjes. Pa. Ndërko, BBC shkruan, Mistiano Penaldo. Mis? Mistiano Penaldo, pra që humbi penaltin. Ronaldo e ka luajtur pak me emrin, me kështu, dhe ka për shumë shumë. Po, të njësë punë në mungesës e ka thonë, jo vetë për penaltina, se penaltin mund të umi zhërë. Për gjitha nga pak, po ka bërë shumë shumë. I ka thonë për gjitha rendimentin që ka përse i gjatë gjithë lojës. Për fix. Ka bërë shumë shumë. Si gjusë zërësimi. Si gjusë zërësimi. Ka mungu në ndeshe Portugalisë, kaq. Pra, lëta që ishte formacion dhe sështë pa iqë, edhe që e që mungoj, jo mjës për femër, që si i bukur. Ndërko, në çerek finale do tjetë luft totale, kështu është shprehu Ronaldo. Tani, se qëfar lufta do shohim? Ronaldo për lumë shumë në vetër. Orit mos shohim si ajo e mbrëmshmja. Do të shikojmë. Se përballën me Francën, një ekip që... Unë uroj... Edhe Franca ka qënë luar, pra nuk ka shkëllqyër. Të kthejet në... Ose... Në Europianin tjetër? Jo, unë uroj që të kthehet në gjendjen e vetë në të mirë sportive, për gjendjen e vetë zda ka vikur, a përëndaj gabon a i, sa i pëse i kujton që është a i që ka qenë para... Po, se mund të bëjt të njët atë gjërë, se këshu ka e pas kujtu dhe Albani kërë kalonë futbolit. Albani? Sa të kujtu, po, se zhvëtu më bashkë. Tani. Se lame, lame, mi talim e ne, dhe sa në le futbolin. Këshu e ne. Por sa ata i do me vazhdu kur ta le futbolin, më. Një koment shumë të shkurtër, se jemi në limite edhe për portierin e Portugalis. Diego Costa, nuk e di dhe më të thënë heroi Portugalis, mbrëmjen e djesh me shkëllqen, priti tre penalti në tre të gjuajtura. Portieri Portos, ato jo. Kër shkoj puna me penalti, unë nga që a i kështë e prit më tej për tjetëri, thash më, thash, o, bo, thash, u eliminun të, pa i doli shumë herë me i sakë. Doli me i sakë, sepse dhe këto gjujtë në keqë, sepse kër humet penalti e Alban, nuk është merit e portieri, pa është merit e portieri, po është defekti lojtarve që i gjujtë. Pa, o 70-30, 70 gabo lojtarve 30 më të apresi portieri, normalisht. Për mendimin tim, lojtari neshës mund të thush atit lojtari, Portierit, mund të thosh lojtari neshës, sepse priti tre penalti, nuk i futi shok të vetë as pak në presion. Dua ta mbyll shumë shkurt fare të limite me këtë deklaratën e Giorgio Chiellinit, pra, ish mbrojtësit të kombëtares italiane, Juventusit, autogoli sulmuesi më i mirë i Francës. Pse gjatë që eliminu... Pa, nga tre gola, dy i ka autogol. Një me penalti, zero nga aksione, nuk ka shënuar pra asë një gol me aksion. Po, ne e përdorëm pak të problemin e Francës, mënyrën se si lunë Franca. Pra, Franca është bazume në Mbappé dhe Griezmann. Griezmann. Po, Mbappé dhe Griezmann, këto janë dy lojtarët. Griezmann është një lojtar i cili lunë në anët periferike të zonës kundërshtare. Ose satelite, pra, ndërsa Mbappé lunë futbol si ti ketë qefi ti. Pra ndaj kam të thamë... E njës nga qenë e delën krakë. Në delën krakë. Pra ndaj do të shofim si të lunë Real Madrid. Kam një pyetje shumë të madhe. E mbyllim këtu, për sante. Se nuk kemi më shumë kohë. Faleminderit shumë që na ndoqët edhe sonte në Euro 24. Faleminderit të dy që ishim me mua, Alban Tafaj, Mireliosa. Ndërkohë bashkë do të shihemi ditën e enjtë në orën 20 me Euro 24. Deri atëherë, kalofshi sa më bukur.